është frymzuar në një periudhë kohore, atëherë kur një lëvizje kulturore ringriti nga themelët kontinentin evropian përmes artit. Renesanca dhe bashkokohorja janë ngërshëtuar në 60 krijimet shumë gjyrshe të kreatorës Merita Hargji Koci, ndërsa ka zgjedhur galerinë e Fakultetit të Arteve për të prezantuar koleksionin e ri. Të disa llojet fustanave edhe prej moshës primaturanteve deri në moshën e mesme. Gjithë se cila do të ketë mundësi që do ketë një soli të veçantë dhe unike. Ariana Nila pasuron brendin e saj me modele të reja, sidomos të atyre që janë të destinuara që femrat i bartin të rjetën. Dizajnatorja edhe këtë herë prezanton një soli të veçantë për fashionista.